régime de saliot, pour y affronter fondé, et gars qui font saliberisha, nous montons blanc, la ministre de Bronson, du herne coquin, pour vidier et pour blasser. Nous montons pardon. De nous montons pardon. Lulin, si vegul pour te vlar, shqiptar që potestojnë, jo për pushtet, po për punë dhe për mundësi. Regjimi Saliut po vjen fundi, sepse shqiptarët nuk mund të pranojnë më korrupsionin, kusarin, matrapazllokun e oborrit Sali Berishës. 700.000 euro rishfet, duke se jepte, zëvëndësi i Saliut, me një të rënd të lapsit për një licencë. Më shumë se që mund të fitoj, një familje shqiptare me punë të ndershme për një jetë të tërë. Regjimi i Saliut është në grafmat e fundit, sepse as kush mund të pranoj më që në një vënd ku ka 1 milion pa punë, një dorë pushtetarësh, klientësh e familjarësh të pushtetit të vjedhin çdo aset e pasurin këtë vënd. 1.280 pasurit shqiptarëve e ka bërë në plan të vjedh Saliu vetëm në 2 muaj, pasuri që do të shkojnë në xhepat e familjes dhe klientëve të pushtetit. Regjimi i Saliut sot është nikje, sepse në emër të kusarisë dhe matrapazllokut, regjimi vrau 4 shqiptarë të pafajshëm.